Mbetemi në të njëjtin argument, sot në gjykatën e posaçme jepen masat e sigurisë për të arrestuarit nga operacioni Metamorfoza. Pranë gjykatës në këtë moment ndodhet gazetari radio-televizionit publik shqiptar, Kreshnik Mersinllari, me të cilin do kemi një lidhje direkte. Kreshnik, të përshëndes, për sa persona jepet sot masa e sigurisë dhe çfarë detaje të reja ke arritur të mësosh nga ky operacion i SPAK? Përshëndetje Ornela, atëherë sot ishte planifikuar që në orën 10 të nisëm seanca për njohjen me masat e sigurisë për 12 nga 14 personat e arrestuar brenda vendit tonë në Shqipëri, duhet thënë nga operacioni, mega operacioni i zhvilluar gjatë 48 orëve të fundit si në Shqipëri edhe në disa vende të Bashkimit Evropian. Për operacionin i rezultuar nga zbërthimi i aplikacioneve Sky ECC nga prokurorët e SPAK-ut Alfred Sheu dhe Altin Dumani. Brenda godinës së gjykatës së posaçme ndodhen avokatët dhe personat e arrestuar si dhe dy prokurorët. Fillimisht seanca nisi me një kërkesë nga avokatët mbrojtës të 12 shtetasve të arrestuar. Ata kërkuan që të njihen me aktet, janë dosje voluminoze dhe ata kërkuan të njihen me hetimet e prokurorisë dhe për akuzat të cilat i lidhin klientët e tyre. Duhet thënë se këtu në gjykatën e posaçme është caktuar që të nisë tani në orën 1 të rinisë edhe njëherë seanca për të vazhduar me njohjen me masat e sigurisë të marra ndër to. Ashtu siç e dëgjuam edhe në kronikë, bëhet fjalë për një operacion, një mega operacion ku ka përfshirë 7 grupe kriminale që shtrinin aktivitetin jo vetëm brenda Shqipërisë, por edhe jashtë saj dhe nga zbërthimi i kodeve dhe mesazheve që ata kanë përdorur në aplikacionet Sky ECC dhe Enkro. Rezultuan se bashkë me njëri tjetrin lithnin edhe marrëveshje për të sulmuar bandat rivale. Këtu jemi ende në pritje të se çfarë do të vendosi edhe gjykata sot për 12 nga 14 personat e arrestuar. Duhet të thënë sepse kanë dalë 12 sot, 12 shtetas dhe jo 14, ndoshta për të qenë brenda afateve procedurale të arrestimit. Ky operacion ka zgjatur për gati 40 orë, 48 orë dhe si duket fillimisht kanë dalë për të njohur me masat e sigurisë personat e arrestuar të parët në këtë operacion. Mirë, Kreshnik, do kemi mundësi të mësojmë detajet e tjera në lidhjet e më pastajshme. Faleminderit.